Du ris ja gjani tja tardon ai bandu gjaj madan. Sar një hodhjo dhek e shpla, suvu tja maren glaka e i shfra. Vull të kdeq! Ja tuka, një në lije toma do më toma. Gjallona tor shë hala tam sa watë unko. Shala kajten gjaj të hot. Fajshë ki kanqi in të ahaj. Kelte bovok tja, su kisu e u dhe gjo fa gjista pe. Thank you.
Ah!